Hartimi i fjalorit të madh të gjuhës shqipe ka bërë bashk në një projekt Akademitë Shkencave dhe Instituteve Albanologjike të Kosovës dhe Shqipërisë. I konsideruar si një projekt i madh që rreth tij ka mbledhur studiues edhe nga treva të tjera shqipfolse, pritet të përfundojë në fund të vitit 2023. Studiuesja Shefki Islama është leksikografia e vetë me grua në grupin e ekspertëve mbarkombëtar për hartimin e këtij fjalori. Jam pjesë e hartimit të fjalorit të madh gjuhës shqipe, që hartohet për herë të parë me atë numër të madh të fjalësh. Sipas parashikimeve, do të ketë afër 100.000 fjalësh, e shumë fish më shumë shprehjesh gjuhësore, shprehjesh fraziologjike e tjera. Duke qenë në redaksin e këtij fjalori, duke qenë përgjegjësen në grupit që do të sjellë dhe ka sjell pasurinë leksikore e cila gjallon apo është krijuar në letërsinë e mirëfillt të artistike shqiptare. Fjalori do të shënoj regjistrimin e parë të pasurisë më të madhe e më kryesore të fjalëve, të frazeologjisë e të kuptimeve leksikore të gjuhës sonë. Gjuha shqipe është pasuria më e madhe e shqiptarëve. Pa gjuhën shqipe nuk do të ishim shqiptar. Do të ishim pjesë e botës, do të ishim njerëz, po jo shqiptar. Ky projekt është një rëndësi të veçantë, është shumë i madh, si për nga ana vëllimore ashtu edhe nga ana cilësore, dhe të jesh në krah në ekip me profesorin Shefkije është kënaqësi, është sfidë, po është edhe mbrojtje. Fjalori i madh i gjuhës shqipe është një projekt i madh shkencor dhe do të përfshijë një numër të madh fjalësh, shprehje gjuhësore e frazeologjike. Si i tillë konsiderohet si një nga projektet më të rëndësishme në fushën e gjuhës i realizuar deri më tani.